Bisedimet e djeshme në Bruxelles midis katër liderëve të vendit me Eurokomisionerin Hahn janë përmbyllur pas sukses. Liderët nuk arritën marrëveshje rreth çështjeve kyçe, formim të qeverisë teknike dhe kush do të hiqë ma qeveri. Kryeministri Gruevski dhe lideri LSDM Zaev pas bisedimeve maratonike dolën me akuza të ndërsjellta për mos suksesin e bisedimeve. Gruevski ka akuzuar Zaevin se nuk dëshiron të arrijë marrëveshje pasi që u frikësohet zgjedhjeve, ndërsa Zaev është prononcuar se zgjedhjet të cilat mund t'i organizojë Gruevski nuk mund të jenë fair. Mirë, dhe nësë ka përgjuar me po e kjo 12 qasëvi, i mueta kërën e konstatacija e slemë. Ne negociua më shumë se 12 orë dhe konstatimi im final është se Zaev, jo vetëm që nuk deshi të arri marveshje, por asë që deshi të parafromi në marveshje. Arsyu është saj se nuk erdi që të mirë mi vesh, por që të mos mirë mi vesh aspak. Njeri ju i friksot zjedhjeve, a i se din se zjedhjet ashme do përfitojnë fiasko të rënd, e din se LSDM do përjetoj dështim të madh në historinë e saj. Ai nuk dëshiron të arrijë marrëveshje, as të zgjidhet. Kjo është i tërë problemi me të. E gjithë atmosfera që krijoi ditëve të fundit ishte në drejtim mos arritjes së marrëveshjes, theksoi kryeministri dhe lideri VMROs Gruevski. Ndërsa lideri LSDM Zaev e rëndësishme ka qenë që ata nuk heqin dorë nga qëndrimet e tyre, garantim të zgjedhjeve fair dhe demokratike. Kjo me Gruevskin është e pamundur, ai është fajtor kryesori të gjitha krimeve. Nuk mundet që njeriu i cili është kryesori në problem të jetë dhe zgjedhje kryesore problemit. Zgjedhjet me Gruevskin nuk mund të jenë fair, është shprehur lideri LSDM Zaev. Ende nuk di se si do zhvillohen tentativat për zgjidhjen e krizës të mëtejshme. Zaev ka lënë të hapur mundësinë për vazhdim të bisedimeve, ndërsa ka paralajmëruar se do vazhdoj me publikim të bombëve.